Në këto ditë të fundit të muajt gusht, plazhi i Shëngjinit duket më i boshatisur se zakonisht si shkak edhe i kushteve atmosferike. Si shihet nga pamjet, numri i pushuesve në këtë zonë turistike duket se ka rënë ndjeshëm, çka dëshmojnë edhe çadrat e shezlongëve të mbyllura. Moti i paqëndrueshëm gjatë këtyre ditëve ka ndikuar në boshatisjen e plazheve, por nuk mungojnë edhe ata që pavarësisht kushteve atmosferike, nuk do t'i ndërpresin pushimet e planifikuara në këtë periudhë. Ne jemi dita e tretë sot. Tu them të drejtën, ne na ka konvenu kjo situatë që është, që të mos digjemi nga dielli. Dielli është për ne është shumë mirë. Moti nuk është aq i keq. Si në Bregdet është normal. Unë preferoj pushimet në fund të gushtit, fillim të shtatorit, atëherë kur qetësohet. Po, shumë më mirë. Moti nuk ka ndikuar? Jo, nuk ka ndikuar, këtë ditë nuk ka ndikuar për ne, se jemi ditëve të para, të kishte pas diell të fortë do të digjeshim. Unë do rritë që shtunën, shtunën këmbra. Po, nëse bje shi? Në shi rritë që shtunën prapë. Po, mëra, se në me zbonë, të ashtë të ashtë kemi arminejten. Njerës me shumë me pak tani? Ta shko më pak, unë bëkëshyri në basë, unë falë, bëkëshyri në basë ty në, që thënë jo, në FM Qatra, o Mrella. Ma pak. Ka ma pak të mënë se është një piesë që me onë, kanë shumë shkri, njerë. Po tani patëm një dazëm, e tani në aldamën se ija, se të pushoshim. Si po e duke që në gjinë? Shumë bugur. Qa të vatë veqa? Po pak sërdija është e në rallën e parë. Njërë të kulturu, zdo gjënë regu. Se në shtatër kemë punë të nuk më dilojmë punë. Se jemë shumë mirë, mrekulli. Po hape lë rruga kënjena, dhe me thonë, dhe dim dhe të investojmë këto. Besaj si tonë janë të knaqen për Shëngjinin, e falim në respe jush. Mu jashtë i ptota për Shëngjinin? Ja, shumë i mirë. Zona turistike e Shëngjinit është këthyre në njën nga destinacionet turistike më të pëlqyra për pushimet verore, ndërsa numrin më të lartë të pushuesve zonë shqiptarët e Kosovës.